Arestimi i guvernatorit të bankës së shtetit Ardian Fullani dhe zhvillimet në Këshillin Mbikëqyrës me dorëheqjen e Adrian Civicit kanë ngritur pikpyetje për stabilitetin e sistemit financiar dhe bankar në vend. Por përballë këtij shqetësimi, Shoqata Shqiptare e Bankave ka lëshuar një deklaratë shkurtër ku tentohet të qetësohet publiku dhe veçanërisht ata që kanë punë me bankat në Shqipëri, përfshirë këtu edhe biznesin. Duke marrë shkas nga zhvillimet e fundit që kanë përfshirë Bankën e Shqipërisë, Shoqata Shqiptare e Bankave në emër të gjithë bankave anëtare të saj dëshiron të risigurojë publikun dhe të gjithë depozituesit dhe klientët se funksionimi dhe stabiliteti i bankave tregtare në vend nuk janë cënuar, siç reflektohet edhe nga pasqyra financiare të cilat AAB i ka publikuar vazhdimisht. Sistemi bankar shqiptar mbetet likuid, i mirë kapitalizuar me një rritje të vazhdueshme dhe me një performancë të qëndrueshme. Në deklaratë thuhet se Shoqata e Bankave dhe bankat anëtare të saj do të vazhdojnë të bashkëpunojnë me Bankën e Shqipërisë, si edhe institucionet e tjera financiare kombëtare dhe ndërkombëtare për të siguruar ruajtjen e stabilitetit financiar në vend. Ky është reagimi i parë pas zhvillimeve dramatike në Bankën e Shqipërisë nga kjo shoqatë dhe i dyti pas skandalit të vjedhjes në thesarin e shtetit.